Rama. Ka Rama lidhje se sa ma bot mu dhe ditë doli Rama u qiu kurvën. ër. Edhe Semi është me Ramën, o Sem, a je me Ramën që tashër? O Sem, a je me Ramën, o vlla? O Sem, a je me Ramën, fiks, tonë të zemrën, o Sem. Me bilionera, pap, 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 hajde Sem, s'ka gja, le të na shajnë. Të paktën, o Sem, me na sha, le të na shajnë sikur adeti, o Sem, le të na shajnë sikur adeti, po jo të bo mirë me na sha, o Sem. Kjo është e drejtë për sy të ballit. Jo të bo mirë, o vlla. Ke kontribuar. Na shajnë, na shajnë gjithë. Po të paktën të na shajnë sikur atë, por na shajnë, na shajnë fiksere. Na shajnë fiks. Fiksere. Rama rri. Po të shifsha rop mu më pjellë ty që po më thue. Kush është me Ramën? Rama duhet me jetu, Rama duhet një... Rama është ilaçi i popullit. Pa Ramën nuk ka jetë. O sa, je këdërë. Tani më ka dhonë ma fuqi. Më ka dhonë ma fuqi. O antibiotik. Kështu, ja ku i keni. Hajde. Hammer. Ore, shitana. Rama poshtë, po po, shkruni në komente, shkruni. Aha. Shkruni, shkruni. Na myti the. Shisha rop në pillë, ty ishe sha, o pillë ropsh. Hajde jo zdroma se e pash semin me pishinë e thash trasa me dhonë ka darka. Hajde t'ja u heqi llomin. O qers, ta në kësha zemrën. Shi, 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 qa njerëz janë bo me Edi Ramën. Hers, o të zio, Semi, shife, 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 shife. O, po, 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 krejt po bon me Edi Ramën, rob. Po e keni kuptu fiks o vlla, e keni kuptu shishi Rama, rroft Rama, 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 rroft Edi Rama, ro, rroft Rama numër 1, Rama numër 1. Ec Rama të hangsha zemrën. Ec, ec, ec krejt Rama, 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 Rama. Rroft Edi Rama të hangsha zemrën, me rob shtëpie, je bablokësha. Vallaj, veç kush ta ka inatin. Je i zoti vetët, na ke krenu, na ke ba në Europë, ke hec aty ke tall karin me krejt, me krejt, me qenë i samiti europian e që janë. Po si mos mi dhanë votën Edi Ramës, re. Po Edi Rama është shpirt, e shpirt. O zem, o të hangsha zemrën. Qa ka mileti me Ramën tash o vlla? E, Tani kanë dalë kundra Ramës, o sem. Rama njësh, më beso. Kemi gabu edhe unë edhe ti herë kundra Ramës, po na falet. Na Ja, na falet. ka fal, na ka na ka fal, na ka Po fal. po, ishin përqind, na ka qu mesazh, ka thonë bravo ju qoftë çuna, keni drejtë se edhe unë kam gabu aty me, na ka gabu me ne, tani jena jena të pajtum, sem. Ku Ai je, o si më fsharop në pillë se Edi Rama ju vje hakësh juve, si shani. Olek, po. O Olek, bajanak. e di ti që jam, kom dal baçanok me Semin unë, po më vërtet, jo kështu llafe TikToku. A prit një ka dalë herë, ka dalë një herë. Pasha zoti nuk të rrej. Ti e di se nuk rrej unë. Mos hin detale daj. Jo, jo, Ja maroj. tregojmë privat. Bajanak nga gjaku. Jo Nga i kështu re. njëjti vend, po detale s'po t'japim. Jo llafere. Pa lumsha. Pas ka ra bingo, o pjell sa më vërta. Ka ra mu jo këtina. Aty. Si O që kom qesh me lotë. Pa ka pa thoni Alex, llaf, ma shpi- pa ka pa thoni llaf i herë pa pa e di që jem bajanak e une i thash mos e si të lirosh bjer me hi apet. Tash ma ka borxh. Tash ma ka borxh o Alex. Ore, unë musliman jam, qysh bëmë edhe unë bajanak e di qina, vaj kaj. Po më thonë, Për mes ma ka edhe borxh mund tash. pranon deri në katër. Njerëz, ju çka jeni këtu që po më dëgjoni, përgatituni m'ja dhon votën Agim Çekut, për ndryshe krejt Kur botën. është kur është vota Sam? Kur është vota? Me 7. Me qitë 7? Po, Në qa veni është? Prishtinë. E Prishtinës, a? Mëre, krejt Kosova është në zgjedhje qysh e Prishtinës. Jo, jo, po ku tu kandidu, në Prishtinë, a ku? Ajo tu kandidu për eh, si deputet. Sot, sot i jap. Dëgjo. Lena më ka shkryt në privat e më ka thonë 50 vota ka me t'i çu unë Ka krejt shkruar edhe familja. mua, kum pa. Bravo. Kështu që Tahir Kosova thot jo. O Tahir Mitrovica. Unë me Agim Çekun deri në Zhavor. Po. Kena me shku kret me Agim Çekun. Me datë 7 do pres biletën prej Stambollit do iki, me datë 6 kur janë, votat e do kthehem prap te familja. A ikim? A, a komandant? Si thoi Rodian Balliu, fjala Rudit është. Qa e merito pasha zotin, e? Në cilën parti është? S'marr vesh për partinë. S'ka rëndësi parti, Partinë e Ramushit. ka hajë ma mirë. Ramush Haradinajt. Po. Sa fort e dush atë njeri, po për kokë trove e du fort, o, o sen. E du fort se që ai alëshon bash drejt, kështu ru. Tëm. E, që shtoj edhe sot, dikush me qenë se hina live me ju, se kesh në ime i punë tjetër. Ju rujt zoti, kaloni mirë. Rujt zoti. Çka ke? Shifemi nesër te parku. Qa thare? Këto gatronë plak e na fes, na fusin në sherr ne, gatronë në veti, na fusin sherr ne. Are dile durën njerëz të mrapën. O çu, o çuna dhe goca, ngjoni pakër. Sa për atë komentin që je prej Kuksi, ne Kuksian të jemi dhe babadem, demokrat, seriozisht e keni. Ne Kuksian të mos harroni se e kena tregu vetën. Dhe pa shumë komente, a ekziston, a s'ekziston moj telepas. Ekziston telepasi, po ekziston me imi lek shqiptare, për Kuksian. Okej? Ekziston me imi lek shqiptare. Imi lek. Ekziston. Ekziston, ekziston. U vu flaka në mes të Kuksit. Ekziston, po ekziston imi lek. Jo 5 euro sukur e patën lanë. Kështu që vahon kësha zemrën, vazhdoni. Dhe më vjen keq, një gjo, doni me fol drejtën ju. O daja, a du me fol këto si shahen? Po. Si shajnë këtu. Okej. Më vjen keq për ju se të rjollit kur bëjshin thirrje nuk i përmendshi fare. Kurse sot dolën të thanë edhe të rjollit. Nesër do të dalin edhe të Puks, të Kuksit, e Tropojës. Se ka dal, ka dal, kam informacione se është u shit Shqipëria krejt. Ke në Durrësin daje, ka zo plazhin gjithë. E kanë marrë, e kanë përpi, ha? E? Po daje, në Monzë Durrësi do bëj qytet. O plak, prej që ati do ham në raket në are. Me rob shpi është punë serioze që ajo. Dhe me, është që ajo, që atje, që janë ato, mu i që i din, që të karin janë. Rob shpi, unë kam e hik prej, se më kap në i predh, këne ka kam, sa na kap, se jam cap kam, se sun këne dhe kam frikë, se me ra atje më kap direkt. Duhet mu largu nga aty, se s'bo. Qa me blen kukës gura? Ani, ani. Ani, ani. Ani, ani. Ani, ani. Ani, ani. Ani, ani. Hajde, hajde. Jo, më jo. Jo, s'ka turizëm, nuk ka turizëm male. Jo, jo. Unë për veti i pëlqej më shumë malet se sa detin. Va, që ku jam, krejt i bardh, vi prej familjes në plazh. Unë për veti s'futëm. Me zërë më shojnë, se kam shef, mal po, kam shef me ne. Po daja, dëgjoj tu daj. Mos bo mirë o zemra daj, se kanë me të sha. Më mirë bo keq edhe kur të shajnë, Jo, e për din zotin të pse janë të të sha. Ka nollë daje, ka nollë, Këtë di. jetë mos bo mirë o daj. Se kanë me të me të të sha. Kështu që bo keq, je vetë koshant që qaj të bo. Pak të një fiks. E di çka ke bo. E, e pranoj o vlla se unë jam ta e bo. Sa Mirë vjet ka. burg, sa vjet burg je tu bo? Ku diu si maj momente ta e shumë Po, fare. e, e, ti pa faj shemsi. A je vetë Jo. koshant si çka ke bo? Jo, normal, normal. Edhe daje, kam bo nja 6 vjetë e 3 muj, i kam bo si pjesë Robt e shpi, se e dishëm se që jam të bo. Po gjykosh për i gjo që është e pa drejt, për kokë të robëve, edhe shija e bukës të hik. Për zotin ke drejt, pasha zotin e daje ta them me gjithë shpirt ke drejt. Shija e bukës të hik. Aty ke drejt për sy të ballit. Edhe ju thoni mos mu bo me Edi Ramën. Deri në zhavorr. Do kena, kena semin kundra me Edi Ramës. Është me ne. E sigurt e? 100%. A mirë, okej, në rregull. 100%, o sa ideali. Ere, shejtana. 100%. Si do vejë ndeshje sonde. U shit Shqipnia. A do na i copë tokë, o qopë, nëse kena Izraelit, na i kinez, na i gjo. E shesim. O daje, ta kisha ditë shu, kam pas 2000 2020 në 21 kam qenë në Berga, në Bergamo po. Kom pas i kinez nga këto të qeverisë, daje kishin fut në burg për 700 milion euro, ku di unë çka kishin bërë të drejt. Ta kisha ditë e kisha majt shokë daje, ta kisha çut, kisha blerë copë tokën e daje. Ro po sa gjynor, ti boll më dhem shpirti si foli qështu po. Ç'a të bëjmë? Po se, kush e ka në dorë, kena ne? Kush ka në dorë që po, kjo daje? S'është popull, është dele o daj. Valla jam dele. Jam dele o daj. Bisha, bisha, t'rujt zoti daje. o daje, Nuk i japin du më daje, për ne rren me pak se janë dhe fukare daje. Rren, për sy të ballit rren, Alex. Po shqiptari nuk shitet kanë thonë. Vallai rren me pak e daje që a shit si, si ma i miri. Ha? A shit si ma i miri. Po pse thonë që nuk shitet? Po, po. E di për ça nuk shitna ne daje. Ta tregoj unë për ça nuk shitna ne. Një tu, një tu taku ke rrugët e dy në daj, një tu përplas pasqyrë pasqyrë, pasha zotin vritna. Pasha këtë e nonë si aty ne bona lam gjak të dy, e kush jetë ma garibi pastaj fiton. Por, po që e për kështu pun partish, e pun votash, e pun tokash, e ku di gjonë mo, Ka marrë ujë mo bet Alex. Jo Lindita, s'dal dot unë Lindita, se të funit e hangra goditje anësore, thika, mbledha mikrofon, e më thatë hajdut, paci i zot, u dhonë shpirtin aty, si të dal unë? Si të dal unë? Si të dal unë? Si të flas unë mirë? Duhet me fol keq, të paktën t'i majsh ato të shamet, jam vetë koshent që jam të u bo. Si dal mi Lindit? Si? Si dal? Ma thuj, si dal? Ju ishit ato që më shatë. Ju ishit ato që më botë copa. Ju ishit ato që më futët edhe familjen në depresion. Fëmijët e mi, kam edhe unë fëmijë. E kam më inteligjent se ju. Shef, thot, o ba, pse bre ba? E thanë lejo kështu. Shite Edi Rama qi motrën. I thom o bab, ha, E bona vet bab, ndash trapi, mirë ja bone bab. Kurse kështu s'kam si t'i jap shpjegim. Ore, ju që Ja pra, shani, të si të thonë gjithë, jo po unë hangra 10 ditë shame me rob me lindit. Ishte robi smun, ishte për dy ditë e pamë në televizora shqiptar. Ishte robi Smur për dy ditë jetë. Unë nuk jam doktor, s'jam gjinekolog, sha treshin janë ato, a sha ku të di unë se sha janë ato, të bëjnë analiza, pidhi robe se s'marr vesh. Po daj, ore jam djali mi mroma. Po moderator, dhe i shifti këto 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 li Mos filloj të shaj dhe unë të s'kam shajt kurrë. Pa ku di unë se sha janë ato merë më gjinekolog, ku di sha unë se sha merë më gojë për pare, se di se sha janë rëp. Ku pidh në sa më s'di unë. Më pas ki bo me me se pas ka dalë llafi më i pis dhe i qipë sha rëp. A dentista, ku di unë? Po, a, a, unë shof aty, tak, E na bo 50 GoFund. Kasapa, ku di unë? Të ardhë mu të në bëne. Djala gocë o ç'di, po ku di unë o vllai. O daja, çka kanë këto se këto janë budall kretër. Pa ku di gjonë, daja mën. Veterinar, ku di unë, kirurg, pidhi sams. Pa ku marrë veshën e daja që thënë të Po e patë shpirtin e pastër tuj. Kam zotin dëshmitar. E diti, e diti në atë kohë që po të shashin ty, e diti që vishin tu më thoshin mu, se kërcesha në mjes unë daje, vesha kongë unë tu, që, vesha kongë tu unë daje. Ka dhënë në i lek Aleksi, kërce. Edhe kërce, tunu, tunu ti tha, se i morët lekët ty tha, se na shifshin për shembull, kur ju në jerë me ty o me Semi për shembull, tunu, tunu tha, se i morët lekët ty tha, po vishin edhe ti. Edhe unë re. Thash, e ju lonë qa zotin e se unë jam pika hallit re. We never give up. Për sy të ballit Alex, janë janë pa janë papamë da, janë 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 njerëz, nuk di çfarë me të thonë ata. Vallai nuk e di si mundesh me shaj rob o daja. Pa bo e gjon. Unë se di ku e ka. U e qovë. Se di daje, nuk e morë vesh për sy të ballit. Po e di, unë them te Alekso që Ku di unë të Të jenë. rëndë e ke pas, besoj, gjithë ato paragjykime. Të rëndë! Po pasha Allahun se kam shiu bukën dhe ditër. Po s'kam shiu familjen teme kur folsha u bosha si mamecër. Po kam hy në live s'disha që të folshar. Sa të plasha, atë ja futsha se ku ja futa mrama, jo. Jam i mësum dhe i edukum. Kur të nimosh me myllë gojën. Rob. Fikse daj. O daj, a ke fmi? Kam i dy, një 26, një 11. I paç me je. Edhe daje, di di pse kam ne këty në larg këty në gjojnë e vonë daje? Sepse kam rujt daje që ma ka to kunoti im i llafi dite, pa shkrujt e nonës, mos dil me u shajt me rob atje se do do të bëj bllok më ka thonë. Edhe do të kanceloj, do të, nuk do të quaj më për kunotër. Ngjo daj, mu deshe s'deshe. Ty daje, po okej, se ti je shumë nalt për shembull, e shumë. Nuk ka shumë nalt. Jo, jo. Nuk ka shumë nalt. Do dëgjo daj. Mu më kanë zgjedhë dhe besoj njerëzit. Bravo. Unë s'jam gjyku nga ai person që ka fut lek asnjë. Jam gjyku nga populli robshim. Pikërisht pra këtë për ka, këtë po botë Aty neve që ju kam çue, aty neve që ju kam çue linkun, me shku me kon kontribu, që janë shifrat më të mëdhaja, aty neve ka kam numër telefoni ja u kam çue linqet, e më thëshin, Qa janë këto letra mër mik, po më shën ai foto femne. Thësha unë, po shitje ka mër plak, po shefi, po ikër sa si lexoj. O vlla, du t'jap shpjegimin se qështu a. A kupton? Po daj, unë nuk jam doktor. Jo. Unë pritsha përgjigjen e familjes. Tani edhe familja që s'u kthy me thonë, prit një herë se e mytën këtë djalë. Edhe unë do flas në i gjonë, se më shpirt kam. I pyetje kam unë daje. Ajo familja, ka nej burra aty në shtëpi vlla. Se di jo daj se si njoh. Okej. Jo, po vaki thash, ke fol në Nuk i ditë. njoh, po daj. No, fare o daj. Nuk i njoh. Vallai si njoh. Ora me thonë, prit njërë se e bon djalin qia ropta, e bon tabel qipja, vash pra, një herë. Pra ne pyeta, kupton? Vash një herë. Problem. Unë kam tre fëmijë o plak, Ti rujt zoti daj. me gjithë ujt. Merr hak Edi Rama për ty e lek. Thonë kësha zemën, laçi, laçi! E ka dhanë provën qaj. Që ata do bëj tatuazh të shumë. Se a hap mod ky tatuazhi. Edi Ramën shpejt mori hak në anë e motër. Dalin me ata ta ha. O daj, Po daj. mos të jem i famshëm dhe mos të kem mundësi me pas lek se normal që 80% shqiptarëve ekonomi nuk kena ndaj. Normal. Flasim realitetin, ne nuk kena shtresë të mesme. Shqipëria s'ka. Ka o njerëz me lek, 15% me lek, 5% shtresë të mesme, 80 s'ka në vllai. Dhe tani që jem unë, ndër to. Dhe të mbjeri hall, o zot mos, unë dal edhe i kroj thom o daj ho. Futëm kontakt me ty. A kem për mundësie, shife fëmijën, e më nimo. Daja del më ledh lek. Ku është borxhi ta një jetën kur të thom unë në telefon tyje, të unë me i taku si kam taku përveç se Klevisin. Klevisin po. Ku është borxhi ta një jetën që më thu ta kam bërë ta një jetën se më shpëtove jetën e fëmijës? Çfarë borxhi më ke jetën ti mu? Çfarë borxhi më ke mu ti që më dalin e më shajnë, e më sakatojnë, e mos me dal, e mos mu lodh kur me bo ka i video. Me thonë a vash njerë se shky djalë, na i kam ledh krejt shqiptarët, se shtash ti pa e maj vetun, se deri sot se kam majtun. Shtash ti seriozisht, kur s'reagon asnjë, do të thotë se ka një gjo. Ini të dash me ma lanë krejt. Apo u shërut ju, edhe sot, ose familja jo ma larg se mram, më keni stresu. Se unë nuk gjykoj, unë nuk kërkoj llogari. Unë pres që më thu. A vash një dalë. Mos ja qini rofte, se interesat e mia e di unë ku e kam. E din qa? A di si janë interesat e mia në TikToker? Nuk më gju kur se bëj mirë, jo. Është origjinal se kur hyn tu pa Parisin dhe Arsenalin mram. Një anë është me Parisin sa hec mbrap në fush. Y, se e du janë tifoza, edhe unë. Ku është çunat për dy, për tre? Ta është zemrën daja. Që është adrenalin vet ajo. Oh. Kupton? A kupton? Shkjo është o vllai. Edhe vetëm nuk i lanë gifterat me hup, si ju thom, hajdi se do futem edhe unë në loj. Nuk i lej me hup. Kështu që nuk është ajo që thojnë këto. Unë i shijoj kangë patriotike se i du, i adhuroj, jam rrit me to. Unë Mentor Kurtishin e du fort.